Jo më teme të tjera lajme të ditës në bashkinë e Korçës, duket se po merë form çështja për kandidatët të atjen, Keleda Elibeje do të prezentoj sot kandidatin e grupimit që përfajson, ndërsa më herët edhe grupi Berishës ka zjedhur kandidatin me të cilën do të garoj grupi që a i përfajson, po brenda se njëtës forës politike lidhemi drejt për drejt me kolegen Iris Reshda për këtë zhvillim të fundit atje. Iris, përshëndetje. Të përshëndes, Klodi është mjeku i njohur korçar Gjergj Gjata, ai i cili do të zyrtarizoj sot kandidaturën e ti për kreun e bashkisë së Korçës. Takimi do të mbaje ditën e sot me norën 17 në ambientet e një hoteli në Korç, ndërkohë që do të jetë vetë prezente Keleda Elibeja, i cili do të prezantojë kandidatin e zgjedhur prej tij. Në fakt Gjergj Gjata prej vitit 2000 punon në spitalin e Korçës si mjek ginekolog, ndërkohë që ka marr pjesë edhe në garën e primareve, ku kundërshtar ka patur Ledina Alollin dhe Entelat Voranin. Ledina Alolli është kandidatja tjetër e zyrtarizuar nga Partia Demokratike për kreun e bashkisë së Korçës, ndërkohë që doja të theksoja se në primaret ajo është mbështetur nga Lulzim Basha, ndërkohë që tashmë ka marrë mbështetjen e Berishës në drejtimin, të paktën në kandidimin për këto zgjedhje. Gjergj Gjata ka qenë po ashtu në garë me Ledina Alollin në primare, ku ka siguruar rreth 430 vota, 200 vota më pak se zonja Alolli, e cila ka arritur në 620 vota të marra nga Demokratët e Korçës. Do të pritet të shohim sot se çfarë do të ndodhë në prezantimin, pasi ne normalisht do të ndjekim dhe do të kemi një komunikim edhe me zotin Alibeaj, për të parë se si do të bëhet ndarja. Do të ketë tre kandidat, bashkia e Korçës, një nga ana e Partisë Socialiste dhe dy nga e Djathta, apo do të ketë një bashkim, pasi edhe në një komunikim që kemi patur me zotin Gjata, synimi është që të bashkohet Partia Demokratike dhe të mos ketë këtë lloj përçarje, pasi duke se situata është e vështirë, megjithatë do të pritet të shohim në takimin e sotëm se çfarë do të ndodhë. Faleminderit Iris për raportimin, punë të mbarë.